për një zhjidhje që të liron sankcionet fillon eksporti, janë intensifikua gjithashtu... Që të gjendën 33-a për të kompenzuar. Absolutisht. Pas taj janë intensifikua edhe me ironin marveshjet, eh, takimet, që të gjithë një marveshje për gjithën e tyrimës marveshjeve rreth eh, armeve nukleare, me që do të mundësaj lirimin e eksportit të eh, karburantit, sepse bashkimi Evropian e cili ka mungesën matë madhe tash për hirë që e ka ma ofër krizën e ka qenë shumë me vorën për i tregit të rusë, ka mungesën matë ma dhe ka rafineri, ka industri, për nuk ka landën e partë, të cilën e ka mërë pa përpunume dhe ka përpunu. Për këtë arsye, ne presim që nëse në afatin e shkurt nuk mune me pas gjithje, edhe presim që do të ketë rritje të dhe mund të ketë edhe probleme me furnizim në tregin e Kosovës, mirë po... Kjo është pra, nuk është vetëm rritja qmimit, për është edhe do të këtë mjaftu o shumë për nevojat e tregut qytetarve. Po tash, neve në kontakt tregut jemi edhe me venit fëshini edhe me partnerët të tonë, ka restriksione, momentalisht bile jemi befasum, sepse në venet që në Shërbi, për shamu, vetëm dhe litra për japin, ose në Shqipni ka pika karboranti që nuk kanë derivat, kanë Macedoni. Në Shërbi japin vetëm këta, 10 jen... litra për konzumator. Po, po, absolutisht, për shamull, Serbia ka rafinerin e vetë që nëzirë vetë naftin dhe që e përpunon vetë dhe ka probleme. Njëj tash Greqia ka restriksione që ka dhjetra rafineri, mm -hmm. ka Macedonia rafineri dhe tash do duhet me ngarku në Macedonia se si s'pëmunën po me shi dhe e ka një limit vetën për tregin vendor. Në Shqipëri ka shumë rezerva dhe ato ka dhe rafineri, mirë po ka munges të naftës, që a bërbjen... për tash nuk kemi kufizime. Fundamentalisht nuk ka ku fizime, mirë po me e, këtë procesin e furnizime cilat përshkojnë tash, unë e prezidim fund kësa javës jo, vish me fillu më shfaqë restriksionet edhe në tregin e Kosovës përshkojnë. Nuk do të keni naftë të mjaftuoshme për të shytur. Si më bazë të kërkjes e shikot, neve kompanit e më dhaja, do shta kemi marë masa, kemi siguru, mirë për kemi siguru sasit të cilat neve i kemi para pa, si kur se zakonisht e bëjmë, me thonë, para shikimin vjetor, mirë për nëse një pjesë e madhe, kompanive madhe vogla, nuk karme mujtë mujtë gjindë, sigurisht që do të rritin kërkesat të këne, dhe mundet marë dyrit e ajo që i kemi të pambun shëmi mullu të gjitha kërkesat të klientëve. Po e kjo për do për dhije jem, dherin dhe fund kësa jave? One po bësoj për që 2-3 ditë ashme veç fillon me pasë reager.